Ministria e Financave ka vendosur të mundësojë vetëdeklarim të gjitha subjekteve që pretendojnë se shteti u ka borxh. Në një njoftim nga ky dikaster thuhet se duke nisur nga data 2 tetor, dita e mërkurë në faqen zyrtare të Ministrisë së Financave, do të bëhet e mundur plotësimi online i dosjes nga firmat private që pretendojnë se buxheti i shtetit u ka detyrimet papaguara. Formati i plotësimit të dosjes do të jetë në Excel dhe lehtësisht i realizueshëm. Mjafton të shkarkohet dokumenti Excel, të plotësohet me informacionin e nevojshëm dhe të ruhet në kompjuter, si dhe të ngarkohet ky dokument i plotësuar në faqe dhe të shtypet butoni dërgo. Ministria e Financave ka ftuar të gjitha subjektet private të plotësojnë këtë dokument dhe njëkohësisht sqaron se çdo e dhënë e ngarkuar në dosje do të verifikohet. Afati i aplikimit zgjat deri në datën 20 tetor.